të krahat për mendjet, shkojmë dhe ndjekim. E ditësh, ndërkohë që opozita protestonte në skenën më të madhe të korrupsionit në vend, përpara Bashkisë Tiranë, Erjon Veliaj kryente pagesën e radhës për kompaninë 5D Konstruksion, si qini në ekran, tek pagesat nga thesari i Ministrisë Financave. Kolegët e Veliajt në SPAK vazhdojnë të mbrojnë interesat korruptive të kryebashkiakut në skemën më të madhe dhe të paprecedent të vjedhjes së 100% të fondeve publike në përmjet 5 drejtorve të Bashkisë Tiranë. Kjo kompani është rast unik hetimor pasi SPAK jo vetëm që nuk e vendos nën sekuestro, por prestanomen Nestor Muhamedllari e lë të lirë pas një masë arresti që të vazhdojë të përfitojë fonde publike. Por më e rëndë se ky fakt është lejimi i shitjes së aseteve në palë të treta e më pas zhdukja e parave të bandës 5D. Sot kolegët e Erjonit duhet të japin llogari qytetarëve se pse kompania 5D nuk është nën sekuestro. Sot kolegët e Erjonit duhet të japin llogari qytetarëve se pse asetet dhe pasuria e Mariglen Qatozet afërmve të tij nuk është nën sekuestro. Sot kolegët e Erjonit duhet të japin llogari qytetarëve se pse pasuria marramendëse e Redi Mollës dhe të afërmve të tij nuk është nën sekuestro. Sot SPAK duhet na thotë se pse kjo vilë që shihni në ekran, kjo vilë këtu me vlerë marramendëse në zonën më të lakmuar të Tiranës, e bler nga dy prindrit pensionistë të Mollës në kulmin e pandemisë në korrik të vitit 2020, nuk është në sekuestro dhe vazhdon biznesin e hotelerisë pa as edhe më të voglin shqetësim. SPAK nuk mund veproj si avokat mbrojtës i parave të korrupsionit në Bashkinë Tiranë. SPAK duhet sekuestroj të gjitha pasuritë e zyrtarëve të korruptuar dhe duhet ndaloj me njëherë kompanin 5D që të vazhdoj të përfitoj fonde publike. Altin Dumani duhet afaktoj me vepra atë që ka deklaroj në Komisionin Parlamentar të Ligjeve, se kolegë të ti, a i ka vetëm prokurorët e SPAK dhe hetuesit e BKH-s. Derim tani, për fatkeq, është faktuar se kolegu i ti vion të mbetet krye hajduti i Tiranës, pronari faktik incineratorit dhe kreu i bandës 5D, Erjon Veliaj. Ju faleminderit.